Kosi shkruaj. E. Po fundimisht e kam vendos do mori mjet. Ende duhet se ngelen koma burrideut. Po bit gjithsa me dali fundjam me grynë kalamoj si gjithë njerëzit e shtironu. E vërtetë, është e vërtetë. Në fakt ti të shkoj funistrad. E, po është çik mbi buxhetin që kam parashikuar. Po çfarë do morësh? Si biçikletë. Si biçikletë më? Po. Po ishe shtrejnë me tre rota, dhe mërë vetë me dy. Oh? Po, koli lozi mrapa, rëqeli në qafë, ku se në zmijen këtë tubi? Si striptiste në zmijen në tubë. Si ishte kështë dhe? Nuk krejt do të pa hongër. Më falë, shepo, dole pa mjes nga shpia. Okay. Njoftim për të gjitha patrullat, njoftim për të gjitha patrullat. Po e dëgjojmë. Thurin 31, thurje një dyshuar po vjen drejtush tani. E, qa makina ka targa? Nuk është me makinë, o miri, është me motor. Do e nga këta të pizza dhe këta që japin me shapka me gisht. Pane me këto do merim i neme. Në i ditën a thonë shkoni ke filan kopër që trem një fmises ha supën. Qa thonë? Mbroma gjithve, më falë një shumë për kaskëm. Ja! Më falë! Ja! Më si jemi? Ame, e shep që bota rëtullohet! A shua? E kam thonë unë, bota është portokal, mos e hidhe, mos e shkelë, sepse rëshqet. Zbrazën e jemi. Ta një zbrazën e jepun i në shore. Ta që të themë, se majnë do të përë. Se dikur e që me skorte, me sirena, e futësh e me të kuqe. Sot kërja me këtë motori me gome të resha luqe. Jo për gjo, po s'pas ka zile. Qa s'ka? Zile. E para njërë nuk quet zile, quet buri. E dyta ti vetë si ejer. Mirë. Nga shpia mirëke. Mami mirë, nga veshët, është në regullë, është ru. Ti kolë si, e? Mirë. Nga shpia mirë? Bërë qamë. Reqeli? Mirë. Majdanozi? Jo afrove. Jo po koqifozi. E më falë, koqifozi, më falë. Jo koqifozi, kolinozi. As koqifozi. Kolinozi, mirë. Mirë, ka qenë. On shef! Kur do? Avash. Më falë. Avash. Arova, jeti shenë. Falë, këtë drejt, bëllë. Jo ti. Shef, ishe kur ishe ti, ta shti ka shefa e shefa. Pobra, mjë njoja zero. Bojmë shaka, se nësë këna arrua si e shef, me thënë drejtë. Si jam pra unë shefi. Shka përbjot? Si jam unë shefi. Vëta, shi se edhe zyusha klasës pas, te e po mësim, po zyusha i themin e më rrugë. To, këtë drejtë. Pasaj, qa gjona me i thonë, me ne drejtë me folë qëtremet, po në kontate erdhen qa gjona ashtu si shduhet, me thonë drejtë, akuto? E para punës uniformat, i hoqen gjithë bakë derrat, unë kam lyra 6 kile salom, kam i gjithë bakë. Jeto pësut e ti? U vu ripi, vu njerëzit ripi. Mirë këtu, pa e vunë dhe këtu, se nge të lira breket poshtë. E vunë. Pilun policat me folë që njerës, për shëndetje si jeni, mund të shopak dokumentat, falim deri, miru pas që vruk të mbarë. Ja rritëm dhe ditës që jam unë buri shpises është më në zmija, në fundi se. Edhe kjo për shakun tim. Po, ta që nuk jam buri vetëm i shpis, po edhe i lagji si komunitetin. E vërtet, më falë, i sekund. E, ku i vlajt ati? Si të hoqen? Në më smoqen, po, gjdo punë ka një fillim dhe i funda, bejo. E vërtet. A të thashtë që kanë heqë? E, po nga ka marrë mali, ja? Për mua? Jo, më të nga rritet roga, që vërtet. Ja, e vërtet. Po nga rritet roga. Në fakt, në kohën ti me rritëm jo njerë, dy erë rritëm, bravo. Po, shpresoj që doja urisin dhe kse rale, i shale. Amin.
Ja më se lutë, s'ka nevoj, po. Ore, se shet të motorit? Motori nuk e shes, po me kushtin që të jybni të dy, ha? Ja u falë. E falë, që e meritojnë të? E meritojnë edhe më shumë se kaqë, madje. Po mi, me që meritojnë më shumë, na falë i for i stradë. Pa, më të si, for i stradë. Po mos e vim po zinjit e shem, se është pa pun i shkreti. Proqik, e para nuk jam pa pun, e dyta unë jam i zoti vetës dhe gjithmonë ja gjej punën vetës, e tre tani nuk e kam punën vetë me punoj se policisë, për kam e gjithë njerës dhe bërë. Po qa punë është ajo, ku shtyhet mui me 300.000 lekë burë? Në gjë, se i njofim dy njerës, të e vlajt tati, ku do me të regullu? A? A do me të regullu me nëjë ministri? Jore dhe bërë? Por të kisha vonë në krye minister, po vuna edin, mu lutë. Jo, le. Shko, ti shif punën tate i rëse mos të eqin nga puna. E para, e dyta unë jam i zoti vetës, ja dalë në gjitha rastet dhe them që forës do kem edhe t'ju dalë juve për ka. Mos që a verë, ashtë i ka dhënë, ashtë i ka dhënë. Ashtë i ka dhënë. Ure, po im pjanë gazi, vetë kësaj, ha? Kërëtori? Ja vuna, po ishte më shtrejnë. Arxot dhe më shumë. Arxot dhe më shumë, ja. Ure, po e këshu, më duket mua, po është me timon anglezë, a i? E qa? është me timon anglezë, se e ka këte. Nuk e di. Ja, është me timon japonez. Japonez, ja. Që ka samuraj. E, si është puna, ju që ju mbaro emri me mirë, duhet keni kujdeset. O të thafta e goj. Afro pak, afro. Ule një zonin, se edhe kjo që është minister sot me mirë i mbaro emri. Haru parë. Shë që boni kujdes. Ore, me thonë dritën, na kishte mor molli me na thirë qunat e sajës. Se... Qunat e fatit, se së nga duket? Nuk rria. Sa do që e kam adash. Po, ti e kam adash. Oke, quna, unë po ikim. Që? Faleminderit shumë, unë kam një ndeshje kalçedo. Ooooo. Juve jeni të ftuar, mbaroni këtu, ajde një luani me mua. Nuk vi do të se nga mesi luaj së fillojnë nga trojnë me topin. Duke që e ke këtë problem. E unë zvido të se zgjej 27 apër komën times. O, edhe ti e ke këtë problem. E veç me lujtë zbath. Unë them, ajdeni se kur nëzhejt loja që unë aty në fushë dhe lujnë zbath. Asë zbath s'lujt do të se kam 16 gishta. Jore. 10 këtej, 8 këtej. Ty të vejmë port. Port? Si preskore komë. Falemderit. Falemderit shumë. Falemderit edhe juve. Falemderit shumë. Një papër. Si është. Si është punë, eh? Ishë ministrë, delë të ashtë me motor, të është farë, eh? Po pra, jo si ca quna mami që i puno babje, dali me X6-ta. Ore, gjithmonë kam pyt vetën, qa loj groshe amë në shqiptare që kemi këtë loj porë, eh? Që se mërë vesh. Nuk e di. Po. Falemderit, edhe bravo quna. E, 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 e,